Pas hapsirës publicitare, jemi rikthyer drejt për drejt, nderuar shikues, jam në studio me nën kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Luciano Boçi. Zoti Boçi, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Kënaqësi, mirë se u gjeta. Fakt, sapo dilni nga mbledhja e kryesisë së Partisë Demokratike, vjojnë mbledhjet përsëri në Selin Bluka, vendimet reja, ka një aksion opozitarizmi, si ka quajtur zoti Berisha, që paraprin për zgjedhjet lokale. Pra le të themi që Partia Demokratike ndes kështu motorët. Ju jeni në krye për Elbasani, për të thequr aksionin e qarkut e Elbasanit. Si është ky riorganizim, në që pozita gjëndeni, zoti Boçi? Riorganizimi është pjesë e realizimit një fushate zgjedhore suksesshme, është edhe pjesë ekzistenciale një partie politike, pasi drejtuesit e grupeve politike kanë ekzistuar dhe më përpara, si pjesë e funksionimit strukturave të partisë, por në situata zgjedhore merë një rëndësi të veçantë dhe rikonfigurimet duan që të sjellin sa më afër aksionin politik dhe që ai të jetë efikas në mënyrën si vepron. Dhe për këtë janë marrë këto vendime të drejtimit të qarqeve, sikurse kemi dhe vendime të tjera për ngritjen e departamenteve si institucione kuazi politike që bëjnë atë lidhjen e domosdoshme të Partisë Demokratike me qytetarin, me interesin qytetar, dhe që krijojnë atë mundësinë e hapjes Partisë Demokratike, pasi shpesh është folur që cila është hapja Partisë Demokratike. Pra ngritja e tilla institucioneve dhe themi ftimi të gjithë njerëzve nga shoqëria që duan të japin kontributet e tyre në bazë të ideve dhe vizioneve pranë një force politike ku ata mendojnë që përfshin dhe ka vlera dhe që është alternative e qeverisjes nesërme. Dhe mendoj që janë hapat e dur, sikurse kemi vazhduar dhe me vendime të tjera të organizimit të degëve të partisë me sekretariatet për t'i plotësuar në tërë mënyrën e shkallëve hierarkike që ato duhet t'jen tila në prak të një fushate kaq të rëndësishme si që janë zgjedhjet lokale. Dhe ajo që është më, themi, pikante në këtë, është hartimi i kodit zgjedhor të Partisë Demokratike. E qartë. Por, dhe, për të mbledhur fillimisht tek Partia Demokratike, tek debatet, tek ajo që gjithmonë është quajtur si një përçarje, por që edhe dita e sotme, mbledhja e sotme tregoi se të tjerë deputetë i bashkohen grupit të Sali Berishës.